Aman. Tedbir. Inderuar kryesuesi i kuvendit të Malisheves, zotri Argjend Paçi. Inderuar kryetari i komunës së Deçanit, zotri Bashkim Ramosaj. Inderuar general Abdyl Mushkolaj. Inderuar zotri Berat Luzha, udhëheqës i Kosova Pres gjatë kohës së luftës. Inderuar zotri Blerim Peja. Të nderuar familjar të dëshmorëve e të martirëve të rënë. Të nderuar invalid dhe veteran të tri luftrave qlirimtare, inderuar zotri Ismet Begjeti, dhruesi teknikës së radios Kosova e Lirë, të nderuar pjesmarës të këforit e të policisë të Kosovës, zonja dhe zotrin të nderuar të pranisha. Në këtë vend të shenjë të Kosovës Dardane, të komandantit legendara Demja Shari, të heronjve Tahir Erifat Berisha dhe të mira dëshmorve e të martirve të kombi tonë, këtu në majën e lartë të Pallanikut, e cila nuk është thyer asnjëherë nga armiqtë tanë shekuar. Madje as në luftën e fundit titanike të UÇK-s në vitin 1998-99. Ne jemi të buar këtu që t'i gëzohemi së bashku 25 vjetorit të çlirimit Kosovës nga barbaria sërbe. Por jemi mbledhur edhe për ta shënuar me dinjitet 25 vjetorin e përfundimit të suksesshëm të transmetimit të programeve të radios Kosova e Lirë, saktësisht më 21 qershor 1999. Këtu e 25 vite më parë, kur nga ky bunker u përhap lajmi i pritur me shekuj, lajmi për kapitullimin e Serbisë fashiste në Kosovë. Ishte nëntori vitit 1998, kur shtabi përgjithshëm i UÇK-s mori vendim për themelimin e dy institucioneve të vetme informative të luftës qlirimtare. U themelua në Radio Kosova e Lirë dhe Agjencioni i Lajmeve Kosova Pres, të cilat filluan punën saktësisht më 4 janar dhe përfunduan suksesshëm më 21 qershor 1999. Ata vepruan si dy motra, si një lis me dy deg në fshatin Berish, saktësisht në shtëpinë e Aslan Berishës, të cilat e informonin botën për luftën e drejtë qlirimtare të UÇK-s, por dhe për masakrat e ushtrisë
dhe policisë gjakatare sërbe mbi popullatën e pafajshme civile deri në shkallë gjenocidale. Saqet e radios Kosova e Lirë granatoheshin për çdo ditë nga armiku sërb. Biletë me aeroplan MiG më 27 mars 1999 me çrast vritet djaloshi 14 vjeçar Elbasan Jakub Berisha, si dhe plagosën djetra civil të tjerë të fshatit Berish. Pas kësaj date, Kosova Pres zhvendoset në fshatin e ri në shtëpin e Sinangegës. Ndërka që Radio Kosova e Lirë, përkatësisht ekipa e saj, ndërton bunkeri në majën e lartë të Pallanikut, në këtë vend ku jemi sot dhe nga 8 prill 1999 deri më 21 qershor të po këti viti, drejt për drejt nga ky bunker, do gjohet zëri i luftotarit të liris profesor Nusret Plana dhe shokëve të ti, të cilët nuk u zbrapsën as njëherë, ani pse granatoheshin çdo ditë nga i gjithë arsenali mundshëm i armatimit serb. Për fat të keq, ky bunker, shenjë kujtesës historike dhe e lavdisë së UÇK-s, u la në harres për 25 vite nga institucionet tona. Insistimi profesor Nusret Planës dhe gazetarit hulumtues të TV1, Fidan Zeynulaut, për të alarmuar gjendjen e rëndë dhe bërjen e këtij bunkeri rrafsh me tokë, bëri buj në opinion dhe mori jehon të madhe. Me qërast, lajmërohet gurbetçari nga Zvitra, profesor Gjavit Lipaj, njëri nga antarët e familjes më të martirizuar Lipaj të Istogut, dhe bëhet donatori par i fillimit të punëve në teren. I dyti, zotri mentor Plana, për të vazhduar mëtutje me përkrajen institucionale për renovimin e bunkerit nga ana e Agjencionit për mbrojtjen e monumenteve kulturore të Republikës së Kosovës. Në krye atë kohë ishte drejtori saj zotriu Bislim Zogaj dhe drejtori aktual zotriu Imer Hakaj, të cilët kanë përkrahur fuqishëm realizimin e këtij projekti me rëndësi të veçantë kombëtare e historike. Pa harruar në asnjë rast edhe ndihmën e komunës së Malishevës dhe të vjetra e vjetra donatorëve privat të kësaj komune që ndihmuan në rregullimin e rrugës Zëri i Liris, rrugë kjo që shpije nga fshati Berish e deri te kjo majë e lartë e Pallanikut në të cilën jemi mbledhur sot në këtë qëllim të përbashkët. Emrat e të gjithë atyre që mundësuan realizimin e punëve të kësaj rruge do t'i shpalosim gjatë rjedhës së kësaj ngjarje më vonë. Në këto vend të shenjtë, më 4 janar të vitit 1999, ka filluar transmitimi programit të radios Kosova e Lirë. Në këto bunker, nga 8 prilli të vitit deri me 21 qershor, është dëgjuar zëri luftës qilimtare. Sot, më 21 qershor të vitit 2024, bëhen 25 vjet të kësaj trashëgëmie atëtare, që thënë të drejtën të ralla i ka shoqet në gjithë informacionin botror, në rrethanat e një lufte gjenocidale. Do të thotë që pa marrë parasysh as një rrethan, është kryer kjo detyre shenjt për informimin e popullit shqiptar. Në këtë bunker, që ishte streha i lirisë, është dëgjuar zëri luftës të ushtrisë qirimtare të Kosovës, zëri i radios Kosova e Lirë. Në rrethanat të një lufte të përgjakshme, kur armiku ynë shekullor kishte vënë në përdorim të gjitha armët e tij shfarosëse dhe bënte gjenocid në popullatën e pafajshme civile. Zëri i Kosovës së Lirë dëgjohej kudo në për frontet e luftës, dëgjohej në për të gjitha familjet shqiptare, sepse ishte zëri i luftës për liri. Ekipi që kishte marrë përsi për realizimin e këtij misioni shekullor punonte në kushte lufte, edhe pse çdo ditë sulmohej nga të gjitha anët nga forcat pushtuese serbe. Radio Kosova e Lirë kishte marrë përsi për detyrën madhështore të përhapjes së të vërtetës për luftën e ushtrisë qirimtare të Kosovës. Andaj, kërkohej përpjekje mbi njerëzore për të realizuar këtë obligim kombëtar. Radio Kosova e Lirë ishte dhe mbetet radio kombëtare i luftës sonë për liri. Pa marrë parasysh se çka mund thonë sot e nesër, kushdo që luftën e ka parë vetëm nga televizioni. Programi Radios Kosova e Lirë është realizuar në këtë bunker të cilin do të apërurojmë sot, si të vetëmën shenjë të veprimtarisë atëtare të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s pas 25 vjetësh të qlirimit të Kosovës.
Për para se t'i kalojmë fjallën për shëndetëse për gjecëve të institucionëve tona për hirë të korekcis dhe të vërtetës historike, antarët të regull dhe të përhershëm të radios së luftës lirimtare të UÇK-s ishin me këtë përbërje: Ahmet Qeriqi, Martin Quni, Nezir Myrtaj, Habib Zogaj, Nusret Plana, Riza Berisha, Valdet Hoti, Fatmir Dugolli e Gazmend Elshani. Ndërkaq të agjencionit Kosova Press ishin Berat Buzhala, Isa Krasniqi, Besnik Berisha, Qemail Aliu, Ismet Sopi, Met Bytyqi, Fadil Bajraktari dhe Ekrem Krasniqi. Kërkoj ndjes dhe ju kërkoj falje të gjithë ju të pranishme për këtë gabim timin teknik, zotriu Berat Luzha, nderime dhe respekt. Të nderuar të pranishëm, në ngjarje të tilla me histori në këto gradë të larta të temperaturave, madje edhe mund të bëjmë lapsuze të vogla teknike, sidomos në gjeneratat e reja që historinë uroj që do të përkujdeseni që historinë e mirëfillt popullit shqiptar na mësoni përmes librash të mirëfillt të historisë. Të respektuar familjar të familjes Berisha që keni mbajtur me bukë stafin e kësaj veprimtarie, Radio Kosova e Lirë nuk do të mund të transmeton të gjitha ato informata nga frontet e luftës e ushtrisë lirimtare të Kosovës pa konakun tuaj, pa bukën tuaj dhe pa duart atyre nënave që kanë ushqyer stafin për 6 muaj. 6 muaj sa ka zgjatur gjithë transmetimi programit të radios Kosova e Lirë. As ky bunker, as ky obelisk nuk do të ishin të ngritur pa mbështetjen tuaj. Prandaj me plot gojë mund themi se edhe ju vet jeni pjesë e radhës së ushtrisë shqirimtare të Kosovës që sollën lirin ton pas më shumë se një shekull i robrie. Më lejoni që të falenderoj edhe Agjencinë për mbrojtjen e monumenteve kulturore për mbështetjen në realizimin e këtij projekti, e cila ka premtuar që do të vazhdoj punimet edhe më tutje. Do të asfaltojnë rrugën, rrethojat e bunkerit dhe merremetimin edhe të dy bunkerëve të tjerë përcjellës, që do të jenë pjesë plotësuese e këtij kompleksi memorial me rëndësi të veçantë historike. Po ashtu një falënderim duhet thënë edhe komunës së Malisheves për gjithë përkrahjen e pakursyer në këtë nismë të përbashkët. Në shenjë nderimi për të rënat, për atë dhe dhe gjithë atyre që rrokën armët dhe dolën për të mbrojtur çdo cep të tokave tona dhe gjithë secilit që me gjakun e sa e tyre ujitën këtë tokë të Kosovës, do t'ju lutja për një minutë heshtje. Lavdi, i përjetëshëm qoftë kujtimi për të rënët. Në këtë rast, në mungesë të kryetarit të komunës së Malisheves, i cili ndodhet në një udhtim zyrtar në Itali, më lejoni që fjalën t'i kaloj përfaqësuesit të komunës, më saktësisht kryesuesit të kuvendit komunal, zotriut Argjend Faqi. Të nderuara familjet e dëshmorëve, invalidë dhe veteranë të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, nderuar general Avdil Moshkolaj, nderuar kryetari i komunës së Deçanit zoti Ramosaj, të nderuar profesor Plona, të nderuar pjesëmarrës që jeni në këtë event apo ngjarje me rastin e zvonimit të obeliskut të bunkerit në vigjilje të 25 vjetorit të shtirimit të Republikës së Kosovës dhe 25 vjetorit të përfundimit të suksesshëm të transmetimit të Radio Kosovës së Lirë. Të nderuar të pranishëm, në muajin e lartë të malit Pallanik, në fshatin Berish, zëri i luftës së UÇK-s dhe zëri i lirisë së Kosovës lindën të dyja së bashku.
Frima e shirimit dhe liris në këto bjeshk e malet të pathyshme, të maje selar të malit të palanik, në fshatin Berish bashkë me publin ndër shekuj e breza shqiptarësh, me luftën për shirim dhe liri komtare e jetësohen shtetin e dytë shqiptarë Republikën e Kosovës. Kjo histori etapore shpërfaqë motivacion dhe sinonimin e qëllimit të kombi shqiptarë që nga lufta e heroj të kryetrimit Gjergj Kaslodit Skënderbeut e deri të krye legendari i Kosovën, komandantit legendar Adem Jashari dhe luftës së lavdishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kështu kaluan shekuj e shekuj. Ky kom dhe kjo tokë nuk dhan, kjo kom dhe kjo tokë dhan dëshmore hrënje. Lindin e rilindin patriot e idealist, militant e revolucionar për të shërbyer dheut dhe qëllimeve të kombit, për shtirim dhe liri, dhe atë me të gjitha mjetet dhe resurset njerëzore, politike, mediale, ushtarake, deri në kryengritjen e përgjithshme kombëtare. Prandaj, me këto përpjekje dhe sakrifica të mëdha njerëzore, me këtë organizim të kalitur, për më shumë se 100 vjet, djemtë dhe vashët e rreshtuar në frontin politik, ushtarak dhe medial, u bën sinonimi shtirimit, u bën sinonimi lirisë, njëherë dhanë mesazhin se përshtirim liri dhe këmbë të lirë, duhet të luftosh armikun me luftë të armatosur dhe me politikë të unifikuar kombëtare. Kjo është mënyra dhe i vetmi organizim që tregoi sukses në një histori lufte, ku shtetet e demokracisë të lira mbështeten popullin dhe ushtrinë shtrimtore të Kosovës që luftuar për të shtiruar nga pushtuesi serboslav. Alianca më e madhe ushtarake në botë, NATO, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe mbar popujt e shtetet që kultivojnë vlerat e lirisë njerëzore dhe krijimin e shteteve mbi këto parimet fundamentale njerëzore dhe u bën sinonim i shtrimit, lirisë dhe zhvillimit të shtetit ndërtimit të Republikës Kosovës. Të ndruat pranishëm. Me rastin e 25 vjetorit të shtrimit të Kosovës nga barbaria serbe, 25 vjetorin e përfundimit të suksesshëm të transmetimit të programeve të Radios Kosova e Lirë dhe zbulimit të obeliskut të bunkerit të Radios Kosova e Lirë në majën e malit Pallanik në fshatin Berish, shprehi mirënjohjen dhe vlerësimin e institucioneve të komunës së Malisheves për të gjitha aktorët të cilët kontribuan për shtirimin dhe lirinë e Kosovës. Për gëzime dhe nderime për të gjithë, duke mos dashur të zgjatem më shumë për shkak të vogës së mëdhe, të ndruat pranishëm ju falenderoj shumë dhe ju organizator më rastin e kësaj ngjarje dhe zbulimin e kësaj këti e obeliskut të bunkerit dhe përjetojnë përfundimit të radios Kosova e Lirë. Lavdi të gjithë dëshmorëve dhe të rënëve për lirinë e vendit. Ju falënderit zotri Taçi. Fjalën i kaloj drejtorit të Agjencisë për mbrojtjen e monumenteve kulturore, zotriut Imer Hakaj. Vazhdojmë që në emër të ekipit të Radios Kosova e Lirë, pranjush tëftojmë njërin nga gazetarët e Radios Kosova e Lirë, njëriun që i ka dhënë gjymtyrët e veta lirisë Kosovës, zotriun Habib Zogaj. Po uli ju që të dytë, e? O e ti? Ju i një vlerë komtarës sepse keni hapruar këtu shtizëve të vështirate që të shihni në sytë duaj ku fshihe misteri, ku fshihe enigma që se vrisë të dot as pushka, as tanku, as avionet bombardus luftarak të forcave kriminalit se e për të Miloševiqit.
Ju që sot jeni ngjitur këtu, atëherë do të ishit të gatshëm të na ofroni padyshim çdo ndihmë të mundshme. Ne ishim një grusht, njerëzish dhe një grusht pajisje, që për çdo ditë bënim përpjekje të jenim pranë jush, me ju, me popullatën në tenda, me ushtarët, në përpjekjet e tyre të jemi pranë jush me në Perdogore dhe ai grusht i vogël njerëzish shpesh duhet të shtektonte në përpjesë të ndryshme të Kosovës në për zona operative të ushtrisë lehtëtare të Kosovës. Unë këtu që me shumë vështërsi arrij deri te vetura, atëherë para një çerek shekulli kam hapruar 4 zona operative të ushtrisë lehtëtare të Kosovës. Jo që, siç pretendojnë disa kalamajt e asaj kohe, e tash plot pretendime se kimse kam raportuar nga Malisheva. Atë kohë, Malisheva nuk ka pas asë një banor shqiptar. Dhe më thonë ka qenë e pushtuar. Por kam raportuar kryesisht nga zona operative Pashtrikut dhe Edugagjinit, e kam raportuar, e kam shtektuar edhe në për zonën operative të Dranicës e Bile edhe të Neretimis. Këtë dëshmojnë intervistat me komandantët e zonave operative në fjalë, reportajet në përvija të frontit, në vend luftime, bisedat radiofonike me luftetarë në front, reportajet në për familjet të shmorve, në për tenda në folje plastmasës, dhe kudo ku frymohej, jetohej, e luftohej Shqipë. Si pasoj e atyre shtektime dhe sot levizi, kështu zvarë, por nuk pëzoj të mendoj gjendjen time, kërshi rënjën dhe sotime të familjes Jashari, të komandantit të këndar, të familjes Haratinaj, të Zahir Pajazitit, kërshi masakrave të Reçakut, Izbicës, Mejës, Pohlekut, qindra masakrave të tjera, kërshi masakre si burimit e Tuturjakës e Malisheves, kam hyrë në vendin e ngjarjes dhe kam faktuar fëmijë, nxënës, gra e pleq të masakruar. Të tilla materiale janë transmetuar në Radion Kosova e Lirë dhe në zërin e Liris, ku nga shokët a me Qeriqi, në zirë Myrta i Martin Qunaj, janë përgatitur shumë kronika, komente, materiale tjera, që ju kanë dhëmë shpirë. Zëri i bujshëm, ilustrat planës, tash profesor, doktor dhe ligjërues në Universitetet e Kosovës. Pra, kësa jehone kanë qëndruar fuqishëm Vardet Hoti, Gazmen Delshani, Rizah, Berisha me Vlazni, Fatmir Dugolli e shumë bura tjerë, si dhe njësiti i sigurisë radios, ushtarë të rryrë dhe ushtrisë të lehtëtare të Kosovës të prirë nga eprori Fadil Berisha. Për kafshatën tonë të Kojës, është kujdesur shtabi për gjithë shumë ushtrisë të lehtëtare të Kosovës dhe nëna e Rizahut e Vlaznive të ti. Të gjithë ju kam borç, në fakt ju kemi borç, por ju këte nuk e keni bërë për ne, e keni bërë për liri e për atë dhe. Ju falemderit. Ju falemderit, zotri Zogaj, e për cjeli me duart rokitje në vendin e ti, të detyntar të shquar të lirisë Kosovës. Për para se të kalojmë tek ceremonia e zbulimit të obeliskut, unë lusë teknikën që të nalëshojnë me zë komentin e fundit të radios Kosova e Lirë të datës 21 qërshor të vitit 1999 të profesor Nezir Myrtës, për të dëgjuar zërin autentik të luftëtarit të lirisë që me zërin e ti magjik bëri me lotë gëzimit të gjithë shqiptarët ku do gjendeshin. Komenti titulohet Nga Kosova u largua anti-historia. Dëgjues të dashur, tani po lexojmë shënimin politik. Nga Kosova u largua antihistoria.
Dje pas dite, misioni paqësor KFOR shpalli zyrtarisht largimin nga Kosova të të gjitha bandave të uniformuara sërbë. Ato braktisën tokën tonë disa orë para fatit të parapar me ultimatumin e 9 qershorit dhe sot Kosova e vrarë, e plagosur, e plandosur dhe ngulfatur nga pushtuesi sërbë, mërë frymë me plot mushkërit, qlirëshëm e padrojtje. Që dje, zotë të Kosovës janë ata që luftuan për qlirim në saj, nga thundra e kolonializmit sërbë, nga vrasjat merë. Janë populli pamposhtur shqiptar dhe të gjitha ta që nuk e kanë përbuzur dheu në saj. Që dje, Kosova nga një vend i militarizuar nga regjimi neofashist i Beogradit, i cili ishte bërë rrezik kërcënues për gjithë rajonin e Ballkanit, është shndruar në vend të demilitarizuar me perspektivë të ndritshme të ndërtimit, rindërtimit, zhvillimit, e të jetësimit të lirisë e të pavarësisë së saj të plotë. Që dje, për Kosovën ka filluar një etapë e re historisë. Detyrimi militarëve sërbë nga anë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, nga popullë shqiptarë dhe nga NATO-ja, që të largohen nga Kosova, shënon fundin e sundimit 86 vjeçar sërbë në Kosovë. Këtë fund të sundimit të vetë kolonializmi sërbë e ka përjetuar si fund të civilizimit botëror dhe si mbarim të historisë. Mirë po, në realitet, ndërprerje sundimit sërbë në Kosovë, fundi i kolonializmit, i mizorive dhe i të merit sërbë mbi shqiptarët, paraqesin fundin e antihistorisë. Me largimin përfundimtar nga këtu të legjioneve sërbët e të merit, dje në mesditë, nga Kosova u largua antihistoria. Këtu e tutje, Kosova në presin betejet e reja për ndërtim në historisë, për rritjen e përmasave të lirisë e përfitore të reja të paqes. Këto beteja nuk do të kenë përballë monstrumet me uniformë sërbë. Ata kanë ikur thellë në Serbi, prej nga nuk do të lejohen të kthehen më kurrë. Lexuam shënimin politik, nga Kosova u largua antihistoria. Radio Kosova e Lirë ka filluar transmitimin e emisioneve më 4 janar të vitit 1999. Fillimisht kemi transmituar 15 deri 30 minuta program, provues informativ. Pavonuar, ka filluar zgjerimi i programit ditor me emisione të ndryshme si reportazhe, intervista, biseda me ushtar e pror të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, biseda në familje të dëshmorëve e të tjera. Përveç informateve burimore nga terreni, kemi dhënë edhe komente të vazhdueshme në të cilat është pasqyruar qëndrimi politik i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, lidhur me rrjedhat dhe zhvillim në ngjarjeve gjatë kësaj periude kohore. Një vend të rëndësishëm në kuadër të programit tonë ditor, kanë zënë edhe shkrimit të ndryshme tematike për dëshmorët, shënime përvjetorësh të luftës sonë për liri e pavarësi, pastaj emisioni muzikës së zgjedhur popullore. Në kuadër të emisioneve tona informative, janë transmituar edhe komunikata e informatat e tjera të shtapit përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, si dhe komunikata e deklaratat të komandave të zonave operative nga tereni. Emisionet kanë qenë kreative, aqësa kanë lejuar kushtet e rrethanat në territorin që e kishte nën kontrol ushtria jonë qlirimtare. Jemi ballafaquar me pengesat të ndryshme të natyrës objektive, me munges të kuadrit, me munges të shprehur të mjeteve e pajisjeve mësë të nevojshme, por me gjitha të kemi vazhduar punën me këmëngulje për kushtim e sakrificë. Ekipin e Radios Kosovë e Lirë e përbëjnë 8 anëtarë të përhershëm. Ahmet Qeriqi, përgjegjës i radios, redaktor dhe hartues i shkrimeve të ndryshme tematike. Martin Quni, gazetar, redaktor intervistues dhe realizues i programit ditor. Nezir Myrtaj, komentator, hartues dhe redaktor i rubrikës ditore informative. Nusret Plana, speaker, zgjedhës i muzikës dhe pjesëmarrës në realizimin e programit ditor. Habib Zogaj, gazetar, bashkëpunëtor nga teren. Valdet Hoti, teknik i zërit dhe realizues i programit ditor. Rizah Berisha, teknik, vozitës dhe furnizues. Fatmir Dugolli, teknik i radios dhe mirëmbajtës i pajisjeve elektronike. Gjatë gjithë kohës e funksionimit të deritanishëm,
ekipi i radios ka qëndruar në fshatin Berish. Stabilimentet e transmitimit, antena, transmituesit, po ashtu kanë qenë të vendosura në pikat strategjike malore të këtij fshati. Misioni i radios Kosova e Lirë si radio e luftës ka qenë i lidhur ngusht me luftën qlirimtare që është zhvilluar në Kosovë që nga nëntori vitit 1997 e deri tani. Me realizimin e demilitarizimit të Kosovës, redaksia radios mendon se misioni saj si zëdhënës i luftës qlirimtare është përmbushur. Vazhdimi më tejm i transmitimit të programit në kushte rrethana të reja do të nënkuptoj një konceptori të politikës redaktuese. Po ashtu konsiderojmë se i kemi përmbushur detyrat dhe obligimin ton kombëtar në kuadrët e emetimit të valve të zërit të Kosovës e Lirë, e cila qysh sot do të pushoj veprimtarin derisa të krijohen kushte e rrethana të reja për të realizuar konceptin e ri programor që kërkon e ardhmja nga Kosova e Lirë. Mesazhi ynë për popullin tonë të shumë vuajtur dhe për ushtrinë qlirimtare të Kosovës, e cila mori përsipër, organizoi e udhëhoqi me sukses luftën kundër okupatorit serb, konsiston në ruajtjen e unitetit gjithkombëtar, në kthimin e riadhësimin e të gjithë të dëbuarve dhe në fillimin e funksionimit sa më të shpejt të jetës së organizuar politike, shoqërore e qytetare në Kosovën e re, të lirë e demokratike. Dëgjues të dashur të Kosovës së Lirë, miru dëgjofshim në Kosovën e fitoreve të reja. Më duhet që të dalë nga skenari, sepse vërtet ishte rrëfim rënqetës. Gjenerata ime ishim fëmijët kohës luftës. Ne jetuam luftën, por nuk dinim se çfarë po jetonim. Nuk kuptonim as se çfarë po ndodhte me krismat e luftës për rreth nesh. Nuk kuptonim as kur filluam klasën e parë dhe prindrit na këshillonin që atë shokun ose shoqen e klasës mos ta pyesnim për nënën, për babain, se ishin të vrarë, të zhdukur, ose nuk di se çfarë kishte ndodhur me fatin e tyre. Megjithatë, ndiqnim urdhrin dhe nuk pyesnim. Duke u rritur e duke u pjekur, kuptuam se sa e shtrenjtë ishte kjo liri që po gëzojmë sot dhe për cilën janë flijuar gjenerata të tëra. Sot, 25 vite pas ditës së çlirimit, në rënqofi kjo deklaratë e Radios Kosova e Lirë dhe mund të paramendoj se si jeni ndjerë se cili nga ju, kur keni pritur kumtesën e lajmit të shumë pritur. Si që na e thanë në fund të kësaj kumtese, do t'ju luteshim që këtë liri ta ruajmë me nder e krenari. Të mos harrojmë historinë tonë të lavdishme shekullore, sepse thonë që historia që harrohet, gjithnjë do të përsëritet. Në vazhdim të nderuar të pranishëm, shoqata Yjet që nuk vdesin ka përgatitur disa mirënjohje për donatorët të cilët kanë ndihmuar renovimin dhe ngritjen e obeliskut të radios Kosova e Lirë, të cilin bunker agjencionet më të njohura evropiane kanë cilësuar si bunkerin më të çuditshëm në botë. Ftoj profesor Nusret Planën për të bërë ndarjen e tyre dhe dikë që të më ndihmoj lidhur me mirënjohjet. Graniti SHPK nga Suhareka për kontributin ndihmën e dhënë në ngritjen e obeliskut të bunkerit të radios Kosova e Lirë. Kastrati Center, zotri Enver Kastrati, gjithashtu për kontributin ndihmën edhe në ngritjen e obeliskut të bunkerit të radios Kosova e Lirë.
Ftojmë dikë nga përfaqësuesit. Imer Hakaj nga Prishtina. Kompania Smakaj, zotriu Naim Bytyqi. Ardi, mentor Hoti. Falni se jam moralisht i obliguar të them dy fjalë për kompania Smakaj, kompania Smakaj, Kompania Smakaj është realizuese e punimeve në teren, domethënë e ka rregulluar bunkerin me standardet më të njohura evropiane dhe e ka ngritë këtë anten gjigante, këtë obelisk, ky burr, ky bashkëluftëtar i yni, i cili veç gjumin që se ka bërë në bunker gati që një vit plot, dhe prandaj meriton një duar turkitit dhe shantë. Ardi, mentor Hoti, Caralluk, Malishe. Mentori është bashkëluftëtari yni. Ka qenë shumë i ri kur nuk ka bashkangjit në këto vijet frontit dhe prandaj është edhe pronari kompanisë Ardi, i cili realisht aqë shumë në ka ndihmuar të finalizojmë këtë projekt që ishte e pamundur të finalizojmë, sepse mbetëm shumë kesh një 700 metra rrugë që i takonin komunës e Drenosit, nuk mundëm të realizonim me ta, sepse s'kishin mjetë e bugjetore Drenosi për si vjetë, dhe ky burë në ndihmoj që të moskoritimi dhe vetëm shpenzimit ja kemi mbulu për mes firmeve private që janë shumë dhe që do t'i bëjmë publike emrët e tyre që në ka ndihmuar, që në mënyrë që të vijmë me vetura edhe sot dhe që të mos mundoheni shumë dhe prandaj mentor Hoti përkatësisht kompanija e Ardi meriton një falëndrim të veçantë dhe një dorë tërkitje për ju. Faleminderit shumë. Faleminderit. Eksakt. Familja Berisha, zonja Sadbere Berisha. Unë e afrona që të në Sadbere, se nuk pëtë mundoj në kërish. Hadi të afrona tash, së kom qare, pa e thanë, dy fjallë për këtë nën heroin të gjallë, nën e 7 djemëve, cila shumë shpesh ju thot djemëve, jo, si kom 7, po i kom 8, edhe në sretën i kom djallë. Dhe prandaj, kjo nën heroin të gjallë, e familjes emblematike Berisha, bashkë nga ka këshyru si kur djemë në pasë, për 6 muaj resht, nuk kemi heshkesh, as me hangër, as me pi, por thjesht e kemi pasë nën të dytë. Kjo është nën tipike e ushtrisë lindëtare të Kosovës. Një dua tërkitit veçantë. Faleminderit. Instabil, zotriu mentor plana. Zotri Fidan Zeynullahu Prishtinë. Fidan. Me gjithatë jam thjesht i obliguar të them edhe dy fjalë për këtë burr të madh, këtë gazetar tipik hulumtues, i cili është sebeb, si shtetë populli, që ka filluar regullimi i bunkerit dhe ngritja e kësa antene gjigante këti obelisku, ishte gazetar në TV1, apo Fidan, TV7 atëherë, tash është në TV1, por kur ishte në TV7, kur e parë në këtë gjendje kasht mjerush me bunkerin, më thire, tha profesor, po shkojmë në vend gjarës edhe po e gjirojmë pak, edhe më tregon pse, pash dhe në që ditë,
25 vjet me lanë këtë shajt kujtesës historike me rënu më kohën dhe me ngullu pluhëri arresës, erdhë e bërë një historie ashtë mirë sa që ka pas miliona shikime dhe u bëshon virale. Me një fjallë në ka përcjellë regullisht, jo veç njëherë, po disa herë, ka ardhë ka përcjellë dhe punimet dhe thjeshtë është për sebeb që kemi filluar finalizimin e këti projekti dhe prandaj falimderit deri në qiell fillon zinë Allahu. Një urim dhe një përshëndetje të gjithë, një duar të rëpërë. Shoqata yjet që nuk vdesin, nderon me mirënjohje edhe Art Studio Prishtin. Driton se di ashtu, urime driton edhe nëse si e këtu, ta përcjellë, falimderit shumë. Zotri Gjavit Lipaj Burim. Profesor Gjavit Lipaj na mungon, vjen i vllai i tij Enver Lipaj, janë familja më e martirizuar e komunës së Ishtogut, e cila e ka 19 antar të vrom, kur e kanë dëgjuar këtë historie nga gazetari Fidan Zeynullahu, profesor Gjavit Lipaj, i cili është profesor universitar në Zvicër, edhe bab i vllai Enverit. A i mu ka lemru me njëherë në telefon, thë nësrata, bashkë din që ditë ka ardë gjendje bunker, thash po. So kushtën bërbura i bunker, thash, i kemi bojt do kalkulime me profesor Ametën e Martin Quni me ekipin, dikun po që e qëllume, dhe thë një 10.000 euro kushtën edhe e rrugjotë për 10.000 euro, ja u qesun e në konta me njëherë. Po problemin e kishëm krejt e rruga, dhe ma në rruga në kushtën të shumë. Dhe nuk mundëshim, kushtë si mja njësë regullimit të bunker për regullu rrugën. Me gjitha të, ne qiti 3.000 euro në konta Gjaviti, i pari, pas taj me nëtërplona i dyti edhe 3.000 euro, edhe të tjerë të kështu me radhë, shkurt Gjaviti thjesht një gurbetqar që fizikisht sot këtu në mungën, për ndimin që e ka filluar i pari për regullimin e këti bunkeri dhe të antenës e meritan nga ju një dorë tërpitit dhe shumë. Falim derit shumë. Burime e në vërglohu, e këzohë. Zotri Hamdi Qori Drenas. Zotri Gani Basha Suharek. Mirë se erdhe. Gani Basha kur shkum Suharek me lyp ndim, me në bogati inventarin e bunkerit mrena me ato tavoline e karrika, shkume dhe thamë sa bëhet purin dhe jo të me në regullu që të inventar se krej, po do që ishtu të lyp me krykit pun, tha edhe një herë me vetë sa bëhet ndihin e jo fenduar. Do me thanë është kontribut personaliti krejt inventari mrena edhe ja ka qëllu original që për me qenë go lufte. Një duar tërkiti për gani. Falim dhe e gani. Si dhe kuvendit komunal, komune Malishevës. Ju falënderit profesor. Në vazhdim ju lënë në shoqërimin e një këngë kushtuar dëshmorëve të kombit, interpretuar nga Florim Berisha me shok. Dëgjim të këndshëm. Trima tek sajtë të kërë
kongen e pushka e i me alëshani. Nuk e kalën e gryken, mor e shkava i mjer. Kongë e si u bashkun, i qindri partjer. Let the belly.
kundërshtuar për liri. Është nëna Sadbere Berisha, që bashkë me të do të jetë në zbulim edhe gazetari dhe invalidi luftës së UÇK-s, Hafiz Zogaj, e këta do të përcjellin nga Voglusha Simpatike, Elena Berisha, e bija luftëtarëve Liza e Shqipe Berisha. Të nderuar pranishëm, duke ju falendëruar për pjesëmarrjen tuaj dhe me shpresën që ky obelisk të jetë një shenjë mirë që e veselia stabit të përgjithshëm të UÇK-s të mos jetë më tutje zjerrin, sepse historinë tonë duhet ta kujtojmë me nder e me krenari. Më lejoni që me këngën e Radios Kosova e Lirë të Ilir Shaqirit të shpallim të përfunduar këtë manifestim me rëndësi historike për kombi tonë. Mirupafshim në ngjarjet e radhës. Hajde me rëshullon, hajde me rëshullon. Ramon. Mo, ka je mirë. Qysh kalove, Ramon? Mirë, mirë, ju? Mirë, mirë. Te bukje, ja? Po, loj. Këtë manu dhe të veçat e mirë i e botë, për shanë zilonit. Në botë në zipë, benë për në botë, zipë, bëjë shqitore, ati këtë thëtë, jenë zilonit, zilonit si jetë. Po një fotografi edhe nga njëra me anë, në bënë. Qa tjetët me nëjë? A për njërën i ka të ndajë? Pa tjetër. A për hinë? Po, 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 pa i tjetëni, a si, njërëzi. Bastre se pa i si, po të ndajë. Mirë, keni bu. Në shtë ta bu fotografi, a krytë? Po, po. A e kryt? Në le mërë me një këtarë që të mëmëni, në gjurë me se të shenime të një më mirë kërë, në të bo, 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 në edhe qesën qysh ka qesë, real. Qashtë, po dhe përshë, hajtë të mëmohë. Në thujë të qka, ismet për gjeti. Për kamerën. Për ka jam të rëfur, për cilë kamerën. Për të thujë në Shqiponia. Për më vjen mirë. Më sëpari jam i ndëru, edhe ndërë e më vashë për se cilë që ka qenë, në rështu në faqën e barë të isëris me njërës më të mirë. Kësa isërija që kanë kryurë të isërin. Edhe unë përtej ndërë që kam pasë, me që kam qenë pjesë materiale qëtë, si kur tjertë fizike, kam pasë edhe fatin të jenë pjesë e kësa i radio, e ndi vetën shumë dërën për respektu me këta njërës që kanë kryurë historinë dhe e ka shpesh të partetën në Sulikën e Kosovë. Edhe ka qenë arma më e fuqishme e kohës për ta demaskuar të pa vërtetën sërbe me Kosovë. Falem dhe e qëmë. Kështinë pa hiri me poqë.